interpretim ka qëtë bukur që në solën. E programin e vazhdojmë me Fatmir Makolli, i cili do të luaj disa pjesë instrumentale nga këngët e Nexhmie Pagarushës. Ndërsa pas ti, vjen Hatice Lushi, e cila ka udhëtuar nga Shqipëria për të nderuar këtë ngjarje, e do të interpretoj këngën e saj, Mall për Pagarushën.